Nigga, ooh, thought it looked, ooh, all this pussy, ooh, ooh. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një video tjetër në kanalin tim. Sot unë jam në Saran, nuk jam vetëm, jam me grupin e famshëm Tes Fantastikët. Jam edhe me të gjithë familjarët tanë. Jemi shumë të lumtur sepse më në fund kemi mundur të bëjmë një udhtim kështu të gjithë bashkë. Dhe sot do të bëjmë një gjë ndryshe, do të bëjmë një udhtim me anije. Unë jam shumë ekzuar, jo vetëm pse jam me familjen, po edhe pse sot do mund të shoh gjëra të reja dhe mendova pse mos t'ju tregoj dhe juve kështu gjithë udhtimin tim sot, gjithë vlog unë sotëm, unë do t'ju tregoj se çfarë do të bëjmë ne të gjithë bashkë. Do të shikoni edhe personazhe të reja, kështu që ndroni me neve. T'ju tregojmë dhe anijen kush është? Po. Thjeshta për ide. Kjo. Okej. Okay. Perla e Zezë e Gjeku. Nisemi? Okej. Okay. Ti duhet të ndaloj me vetë. Frikë është po. Jemi futur në anije, tani unë do t'ju prezantoj pak nga pak se kush janë personat që janë me neve, do të thënë ato që ju duhet t'i shikoni edhe që nuk e kanë probleme edhe të dalin në kamerë. Hajde jeni me mua. Çifti. Hello. Hello. Kalamaja. Kalamaja. Ky është ai që ka shar Kalamaja. Këtu shikoni kë kemi këtu, tregoj ti Mauricio. Po si Ibrahim, si me qik ti, me qik, me qik Kristian. Mari që është bërë me djallë, urojeni të gjithë. Hajde, përshëndetje sot. Që është Eritiona? Mami? Ku është Lulja? Mari të zaletra. Ku është Lulja? Prit, tani se kemi personajë i kryesor të ditëve të fundit. Prisni, prisni. Prisni, prisni, prisni. Lule! Lule! O Lule, du t'a shpjegosh e emrin Lule ti? Apo një moment tjetër? Një moment tjetër, po... Teri? Kjo është Teri, shoqja jona. Mami Kleushes, që do t'a shikoni. Edhe i Kristiani. Edhe Kristiani, po. Ka bërë mami djalë, gëzon, nuk do të haroj sa bërë mundi qunin. Kemi arritur në ndalesën e parë që quhet Gjiri Krozës. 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 Pritua të regoj edhe juve, është këtu pas meje, po gjithësësi ne do zbresim. Tani ka dy mënyra për të zbritur. Mënyra parë është me shkall edhe me ujë, do me thënë të notosh edhe dalësh në breg. Mënyra dytë si kafshë. Si njerëzit. Mënyra parë është si njerëzit, mënyra dytë si kafshë. Mënyra parë është si njerëzit e dyta si kafshë, thotë Mauricio me Andin, dhe mënyra dytë, po thosha është ty bësh në gomonet. O, Andi, filloj ky, nuk më lë. Dhe mënyra dytë është që të hypësh në një gomone edhe të shkosh në breg si njerëzit, në mos lagesh edhe kështu. Por ne do të hidhemi, do të hidhemi të gjithë, po dy të parët që do hidhen janë Mauricio dhe Andi, po bëjnë gati GoPro-t. Edhe do hidhen, jeni gati? Kujdes. Eva, asistenta e teknologjisë. Mauricio, mos bëj lojra. Tre. Hajde Lule. Kusho? Tani është rada Evës edhe e Banës, do hidhen të dyja bashkë. Bravo! Si që pat e vitme që nuk u hodh jam unë, unë jam frigacake edhe po shioj të gjithë këtë hijen këtu tani e vetme. Të gjithë janë vendosur në breg edhe po shioj një nga gjirët më të bukura në Shqipëri që është Gjiri Krozës. Është një gjirë fantastik, mua po më pëlqen jashtë mase. Është hera parë që vi këtu. Nuk u hodha, se desha që të filmoj pak, t'ju tregoj juve se çfarë përfshihet këtu tek anijat, në këtë udhtimin që zgjodhëm ne të gjithë, i jemi diku te 20 veta. Unë mendosa që të rija këtu, sepse anija ka hije në katin e parë, ndërsa ka një pamje fantastike lartë, po ja po hypi lartë edhe t'ju tregoj edhe juve. Nuk e di, mua më ka pëlqyer ky ambient jashtë mase, ja ku jam. Është pamja shumë e bukur, shumë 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 e bukur. Këtu mund bëjt disa foto. Dhe vërtet ishte një zgjidhje shumë e mirë që të merrnim on Hezmus 1, kështu quhet anija. Zakonisht kemi ardhur me këto skafet e vogla, jo këtu, po në përbrigje të tjera. Po të them të drejtën, unë kam shumë frikë, siç po e them vazhdimisht, edhe kjo anija të paktën nuk e ndjen shumë, është komode, nëse ti nuk mund të qëndrosh dot në diell, futesh poshtë tek hija. Ja ku është edhe bregu. Do t'ju tregoj tani, ja ku është grupi atje poshtë.
Tani do fshioj pak edhe un grupim, do përpiqem të futem në uj, edhe të shkoj në brek, e pastaj do të mblidhemi këtu në orën 2, sepse është dreka. Dreka është e përfshirë në çmim, do me thënë mund të zgjedhësh ose në çmim, ose të marrësh diçka me vete dhe të paguash vetëm shërbimin e anijes, por ne preferuam që të mos ngarkoheshim me ushqim, edhe ta prenotonim edhe drekën këtu tek ania, meqense jemi dhe shumë veta. Tani do t'ju tregoj pak se çfarë po gatuam kuzhinieri, se janë ca gjëra që më kapi nepsi. Kemi mishpule po tjetër, edhe salcice. Fileto, salcice, qofte. Edhe qofte. Po. Kjo unë dua këtu fileton e pulës. Të pëlqen ushqimi? Shumë mirë. Në salcice në Në zgarë. Zgarë, brash. Do ikim të shijojmë pak detin, se është det shumë i bukur. Po. Ne kemi ardhur për pushime. Kështu që do na falë 5 minuta. 5 minuta. Tani për njerëzit fikacak si puna ime zbritet në këtë mënyrë. Ja. Shkoni sa bukur. Kjo është Ania. Edhe ne po na zbret në mënyrë kaq të sigurt. Ja ku e kemi prekur. Po dalim poshtë durrës, se shkojmë në dorë. Mja, si ishte deti sot? Shumë mirë. U hodhe ti nga Ania? Po. Nuk ishe frikë fare? Po, Lule, po sa të ka paguar që e bën të shërbimin? Unë i bëj gratis. E bën gratis? Skaj të mua. O, Lule, ku po shkon? Lule. Shikoj një pak, fëmijën. Ka vën braçale. Rik lau, tani me kujdes. Tani shikoni se çfarë ka marrë unë për të ngrënë. Qofte, salcice, mishpule, risotto me perime, patate, domate, kastravete dhe sigurisht javë të bardhë që se gjej askund tjetër vetëm në Shqipëri. Dhe tani do zbresim, do shkojmë në hotel. Unë uroj shumë që këto pamje t'ju kenë pëlqyer. Nuk do ta mbyll këtë video, do shkoj në shtëpi, do bëj dush. Të gjithë, jo vetëm unë, do bëhemi gati edhe shihemi në darkë. Ja grupi, gëzuar. Lule. A bëj mirë. Lulja është rënd. Eva. Bëf mirë. Andi. Bëf mirë. Mia, bëf mirë. Lea. E Jona bëf shumë mirë. Okej, okay, tajdo. Adisa bëf mirë. Mirë mëngjesit të gjithëve, ne tani po bëhemi gati se do të ha mëngjesin. Shikoni kë kam unë në dhom, kam dy bukuroshe. Për që atë regoj. Hi. Mirë mëngjesi, Eri. Lea. Pse keni artë të dhoma ime, ma të regoni pak? Se, erdhëm për të ndihitur, për shoqëri. Për shoqëri, po si të kusht i ka lyer ashtu? Adisa, kjo që bën gjithmonë videot. Shikoni sa e bukur është pamja ku ne do konsumojmë mëngjesin. Duket e gjithë paranda. Ja pjata ime, buk, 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 vez, vez, edhe pjatë të bardhë. Kjo është pjata parë. Ja dhe pjata dytë, morën pak qumësht, reqen, qikek edhe gjallë. Mos bëni si bëjunë. Se jam me pushime. Shikoni, Mauricio nuk di fare ku ulet. Ja, shtullur këtu, ha mëngjesin me këtë super pane. Ja dhe grupi. Klea, Mia, ikim? Bravo, Mia, Mia do bëhet financiere. Punon me numrat. Hajde, Mia. O, Mia, po ty moj kusht të ka lyër ka ish bukur me roz. Janë të gjithë gati, Mauricio? Lule, a i kipë në tjetë, në pasë. Kemi ardhë të kale e lëkursit edhe ta një prit që kemi këto. Ta shikojmë pak? Si ka emrin? Sasha. Sasha? O, Sasha! Ua, mori kamerën, shi po merë kamerën. Sasha, nuk është për ty YouTube-i. Shasha na e thyve. Shasha na ma qik dorën. Unë po e bëj video nga kala e lëkursit që nga një pamje fantastike po ju atë regoj edhe juve. Duket e gjithë, e gjithë, e gjithë saranda. Ja ku është grupi. Por unë undava pak që të bëja video për juve. Nuk do që ndrojmë shumë këtu, vetëm do të shikojmë pak sepse shumë nga persona që janë me neve sot nuk e kanë parë asë njëherë. Edhe pastaj direkt do shkëm të kësyri kalë, dërmezi po presa atje po që është vërtet akoma edhe më bukur të këtë.